Mirë se keni ardhur. Ky është komunikimi i parë me ju, ose si dhe me publikun, dhe besojmë në vazhdimësi do kemi komunikime më të shpeshta, në varësi edhe të ecurisë së procesit zgjedhor. Sot po prezantojmë raportin e parë të monitorimit të situatës parazgjedhore dhe gjetjeve të dalë nga ky monitorim. Koalicioni i Zhvillues Vendor është një grupim organizatash jo qeveritare, të cilat punojnë në fushën e demokracisë dhe drejtave të njeriut, i cili ka ndjekur si koalicion zgjedhjet që prej vitit 2005, pra me emrin Koalicioni i Zhvillues Vendor. Në fakt, tentativa është më e hershme, nisi në vitin 2000, në ombrellën e Shoqatës për Kulturë Demokratike si organizata më e vjetër në vëzhgimin e zgjedhjeve. Pas së dy mirësh kanë përpjekje e parë e quajtur Forumi i Zhvillues Vendor dhe prej vitit 2005, 2007, 2009, 2011 dhe 2013 në logon Koalicioni i Zhvillues Vendor dhe fal mbështetjes të çmuar të bashkëpunëtorëve dhe partnerëve tanë, siç janë programi i granteve të vogla të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të USAID-it dhe të Sorosit, është bërë mundur që të mbyllen 4 procese monitorimi të suksesshme, ndërkohë që për procesin në fjalë, ky monitorim ka nisur më njëherë pas përfundimit të reformës zgjedhore dhe mbështetet nga Fundacioni Kombëtar për Demokraci i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sigurisht koalicioni i Zhvillues Vendor nga një zgjedhje tek tjetra mbledh në ombrellën e tij organizata të ndryshme të cilat ndajnë të njëjtin vizion dhe qasje për sa i përket standardeve me të cilat duhet të zhvillohet proceset zgjedhore në Shqipëri. Për aksionin e vitit 2013 deri në këto momente, pasi procesi i zgjerimit të koalicionit është në vazhdimësi, kjo falë një strategjie të përgatitur nga tre organizata drejtuese. Deri në këto momente janë 31 organizata partnere lokale dhe tre organizatat drejtuese që janë Shoqata për Kulturë Demokratike, Shoqata për Gratë të Fëmijët dhe Krik Albania. Sigurisht përgjatë reformës elektorale koalicioni ka pasur një qasje tepër aktive duke propozuar një sër rekomandimesh për Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe menjëherë mbas mbylljes së kësaj reforme ka vazhduar ndjekjen e zbatimit dispozitave zgjedhore, më njëherë me konstituimin e KQZ-s dhe më pas pas shpalljes së dekretit nga Presidenti i Republikës me të gjithë procesin zgjedhor. Ky është raporti i parë që përmbledh periudhën nga data 2 shtator 2012 deri në datën 14 mars të vitit 2013. Për përmbledhjen dhe rekomandimet, ja kaloj fjallën kolegës Gerda Meta, ndërkoj që në fund pasaj mund të organizojmë pyetje për në raportin që besoj e keni në dorë ndërko, pyetje më të detajuar apo qofte edhe informacione që një shini të nevojshme. Faleminderit Premto, koalicionin në vazhdon e punës së tij si një ndër aktorët e rëndësishëm në lidhje me prezencën e tij gjatë monitorimit të proceseve zgjedhore në Shqipëri. Bën publik sot raportin e ndërmjetëm, duke e ndarë në dy momente kryesore. Pasi raportin më gjërë, ju do keni mundësi që ta lexoni më me detaje dhe më me kohën e duhur. Këtu do të fokusohemi thjesht në konstatime dhe një përmbledhje që koalicioni ka listuar disa nga konstatimet e para drejt për drejt nga procesi i monitorimit që ai ka bërë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe monitorimit të listave të votuesve. Dhe pjesa tjetër që besoj është një moment interesant për koalicionin është disa rekomandime konkrete që ne i kemi paraprirë pjesës së monitorimit për të pasur një kujdes më të madh në lidhje me realizimin e një procesi zgjedhor në 23 qershor brenda standardeve dhe duke realizuar një proces zgjedhor sa më demokratik dhe transparent ashtu si ne gjithë si votues dhe si shqiptar u kemi me shumë merak. Në datën 30 tor 2012 presidenti i Republikës shpalli datën 23 qershor 2013 si ditën e zhvillimit të zgjedhjeve në kuvendin e Shqipërisë.
Zgjedhja 23 qershore zhvillon në një kuadër ligjor të përmirësuar që vjen pas reformës elektorale të vitit të kaluar, përgjatë së cilës u prekon afro gjysma nenave të kodit zgjedhor. Zgjedhjet parlamentare do të mbahen në një situatë të polarizuar politikisht, në një situatë ekonomike të rënduar, si dhe në një situatë kriminaliteti në rritje. Në këtë situatë, pothuajse të gjitha partitë kryesore kanë nisur fushatën elektorale, duke shkelur hapur kodin zgjedhor. Madje nisja e parakoshme e fushatës ka ulur ritmin e funksionimit të institucioneve shtetërore. Zgjedhjet do të administrohen në nivel lokal nga 89 komisione të zonave të administrimit zgjedhor dhe 5505 komisione të qendrave të votimit. Megjithëse kuadri ligjor i janë bërë përmirësime signifikative, evidentohet një sër vërejtjes që lidhen si në vijim. Periudhën e shkurtër të pasjes në dispozicion për absorbimin më të mirë të ndryshimeve të kodit, hapa mbrapa që kanë të bëjnë me zbatimin e kuotave në gjinore, në kundërshtim me konsensusin dhe frymën e shfaqur gjatë reformës elektorale. Përdorimi i teknologjive të reja, i sistemit elektronik të verifikimit dhe i sistemit elektronik të numrimit është një projekt pilot shumë i rëndësishëm, por deri tani për zbatimin e tyre janë shkelur të gjithë fatet e parashikuara. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u konstitua pasi një procesi me shkelje procedurale dhe afatesh që i faturojnë Kuvendit të Shqipërisë. Formula e zgjedhjes së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është kontradiktore. Kryetari zgjidhet me një konkurim të hapur publik dhe nga kandidatura jo politike, ndërsa zgjedhja 6 anëtarëve të tjerë bëhet sipas parimit të balancimit politik brenda Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka treguar sjellje shpesh të orientuar sipas debatit politik të partive apo të përfaqësuesve të tyre. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përgjatë kësaj periudhe ka shmangur përmbushjen e detyrimeve të vëna nga Kodi Zgjedhor, nuk ka respektuar afatet e parashikuara në legjislacionin zgjedhor. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të marrë sa më parë të gjitha masat e nevojshme për funksionalitetin e dy teknologjive të reja siç janë SEVI dhe SEM. KQZ duhet të bëjë transparente. Partitë politike duhet të angazhohen për të zbatuar maksimalisht kuotat gjinore të parashikuara në kod. Partitë politike duhet të përgatiten për një fushatë zgjedhore me etikë të lartë, ku të dominojë përballja e platformave dhe e programeve elektorale të këtyre partive në interes të qytetarit, si dhe të përgatiten për të servirur qytetarit premtime të vërteta, vizionare dhe të realizueshme. Partitë politike duhet të angazhohen dhe të jenë të gatshme në përnëshkrimin e kodit të etikës dhe sjelljes së mirë përgjatë fushatës elektorale. Rekomandimet e koalicionit drejtuar medias. Media elektronike është ajo e shkruar, duhet të shërbejë misionit të informimit me vërtetësi dhe objektivitet të qytetarit larg interesave politike. Televizioni publik shtetëror i bëjmë thirrje të jetë një media e pavarur që transmeton me përgjegjshmëri, pahansi dhe objektivitet si një televizion i gjithë qytetarëve shqiptar. Njësive të qeverisjes vendore koalicioni ju sugjeron të ushtrojnë të gjitha autoritetin dhe burimet e tyre për një proces sa më të arritur në saktësimin e listave zgjedhore. Të bëjnë çështë mundur për të njoftuar zgjedhësit nëse janë apo jo pjesë e listave paraprake, të shpallin listat e zgjedhësve në ambiente pranë zyrave të gjendjes civile, në ambiente të hapura me akses të lirë në çdo kohë për secilin nga qytetarët. Të gjitha njësitë e qeverisjes vendore të marrin masat e nevojshme për të krijuar kushtet e përshtatshme për të votuar personave me aftësi të kufizuar, ato duhet të kenë informacionin mbi numrin dhe vendodhjen e këtyre personave në mënyrë që ta kalojnë këtë informacion Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Gjithashtu, njësitë e qeverisjes vendore duhet të kenë kujdes për regjistrimin e komunitetit rom në listat e zgjedhësve. Policia e shtetit është një nga institucionet që koalicioni e ka pasur në konsideratat e tij. Koalicioni Vëzhguesit Vendor vlerëson kontributin dhe qëndrimin e profesional të policisë së shtetit në proceset e fundit zgjedhore. Koalicioni e nxit policinë e shtetit që edhe në këto zgjedhje, roli dhe sjellja e forcave të rendit të jetë në përmbushje të detyrimeve ligjore për të siguruar mbarvajtjen e fushatës zgjedhore dhe gjithë etapave të tjera të procesit zgjedhor. Këto ishin disa nga rekomandimet në tërësi që koalicioni ka listuar për sa i përket
mënyrën se si duhet të funksionojnë institucionet bazë në Shqipëri deri në prag të realizimit të zgjedhjeve në 23 qershor. Ju falenderojmë për vëmendjen dhe nëse do të ketë ndonjë të interesuar për të bërë pyetje, paneli është shumë i hapur për të përgjigjur. Koalicioni ka përgatitur strategjinë e vetë të veprimit për zgjedhjet e ardhshme. Gjithsesi ajo është ende e pa finalizuar zyrtarisht, por mund të themi që do jenë mbi 1000 vëzhgues nga koalicioni me një metodologji të re, në mënyrë që të jepet një gjykim ndryshe nga metodologjia më parëshme që ka qenë totalisht me vëzhgues të lëvizshëm, por do të jetë me një metodologji mikse, pra dhe me vëzhgues fiks dhe me vëzhgues të lëvizshëm, në mënyrë që të jepet një gjykim mbi të gjithë ecurinë e procesit në të gjithë vendin. Ajo çka koalicioni do vazhdoj të ruaj si një gjë me shumë vlerë është që koalicioni do të jetë prezant në çdo komunë, në çdo njësi vendore të qeverisjes vendore në vend. Pra në 383 njësi të qeverisjes vendore. Për sa i përket dy teknologjive të reja që ju sapo thatë, për teknologjinë e numërimit elektronik që është në qarkun e fierit, kam më shumë informacion pasi edhe media. Ajo që ka pak më pak informacion ka të bëjë me teknologjinë e identifikimit të zgjedhjeve, pra me SEV-in që do të aplikohet në qarkun e Tiranës. Këto dy, më lejoni të them që këto dy teknologji, pavarësisht se do të konsiderohen shumë të rëndësishme për ecurinë e procesit zgjedhor, gjithsesi në kodin zgjedhor është parashikuar që në rast të mos funksionimit, janë parashikuar si projekte pilot, dhe në rast të mos funksionimit ato nuk krijojnë probleme për ecurinë e procesit zgjedhor. Pra nuk krijojnë probleme dhe nuk afektojnë standardin apo rezultatin. Por sigurisht që suksesi i tyre është i domosdoshëm për të bërë të mundur që në zgjedhjet e ardhshme të kemi këtë përdorim të kësaj teknologjie në rang vendi. Me sa ne kemi parë dhe si që duket edhe tendenca e të gjithë aktorëve që janë duke u marrë me këtë pjesë shumë të rëndësishme, duket se jemi ende jashtë të gjitha afateve limit për zbatimin e këtyre dy teknologjive, dhe ajo që ka është më shqetësuese është që nga fajsuesit e partive politike nuk vërehet ai shqetësim i madh për suksesin e këtyre dy teknologjive, pavarësisht që në rastin më të keq, duke u nisur vetëm nga kostua që do të dalin nga xhepat e taksapaguzve shqiptar, është një kosto goxha e rëndësishme, një shifër goxha e madhe, dhe kështu që pse jo, kur ekzistojnë gjitha mundësitë dhe kapacitetet që kjo teknologji të mund të implementohet dhe të jetë e suksesshme, në mënyrë që gjithë kjo teknologji në zgjedhjet e ardhshme të mund të lehtësojë procesin administrator dhe të procesit dhe të përdoret në rang vendi. Sigurisht, kurse teknologjia nuk zvendëson besimin në proces. Pra, teknologjia thjesht lehtëson procesin e administrimit. Nëse do të ketë sërish mos besimin në proces, biles teknologjia e rritë, pasi përmbidhet në duar më të ngushtë të ndryshme. Në një pyetje tjetër? Kemi në përshirë? Okay. Në një moment të dytë, neve mundet të, me qënë se pyetja Ilirianit ishte më konkretë në lidhje me koalicionin, do tjetë prezent apo jo në të zgjedhje. Prem të Preku pak më përpara dhe tha që koalicion në një moment tjetër, kur t'i ketë gjërat më zyrtare dhe më të formalizuara konkretisht, do të lançoj, le themi, aktivitetin, dhe ajo që shumë rëndësishme që me risin që ne sjellim në vëzhgimin e zgjedhjeve të 23 qershorit është që Qarku i Tiranës me projektin pilot në lidhje me mënyrën se si do të identifikohen kartat e votuesve në qarkun e Tiranës do të mbulohen nga vëzhguesit fiks të koalicionit vëzhgues vendor. Natyrisht që pjesa e diskutueshme dhe e debatit është numërimi i votave. Ne vazhdimisht në eksperiencën tonë kemi pasur që ne mbulojmë pothuaj 100% pjesën e numërimit votave, kështu dhe në qarkun e fierit vëzhguesit tanë do të jenë prezente dhe procesi numërimit do të jetë i mbuluar nga koalicioni vëzhgues vendor. Faleminderit.
Në vëtësaj një duke apërkurë zjedit të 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 të